Ky komision ka kohë që nuk mblidhet, pavarësisht kërkesave të vazhdueshme të Partisë Demokratike, por dhe të faktorit ndërkombëtarë. Pas depozitimit të paketës tonë të propozimeve, pakete konsultuar kjo, me gjithë faktorin opozitar, ku përfshihen, siç e dini, propozimet për listat e hapura, propozimi për votimin elektronik dhe numërimin elektronik të votave, propozimi për Shqipërinë një zonë elektorale dhe propozimi që mos votojë vetëm 1/3 e shqiptarëve që aktualisht merr pjesë në votime, por edhe 1/3 që nuk merr pjesë në votime, që ndodhet jashtë vendit, dhe mundësisht edhe 1/3 që rrin në shtëpi. Pra pas dërgimit të kësaj pakete të plot, kemi patur për një kohë gjatë premtime për mbledhjen e komisionit. I kam premtuar faktorit ndërkombëtar që do ta mbledhim në fund dhjetorit, nuk e mblodhën, do ta mbledhim në fillim të janarit, nuk e mblodhën. Tani papritur, dje dëgjuam kryeministin e vendit, i cili ju kthye lojës së vjetër të përdorimit të alibive për mos mbledhjen e komisionit të reformës zgjedhore. Ndaj mesazhi i parë që kam i drejtohet pikërisht atij. Për një kohë gjatë ka përdorur gjendjen e opozitës dhe faktor të veçantë të opozitës për të ikur përgjegjësive të shumta me cilat ka lënë balt njerëzit e vendin. Në raport me reformën zgjedhore, kjo alibi nuk pin ujë. Ka një komision bipartizan të reformës zgjedhore, ku janë përfshira të gjitha palët, ne kemi insistuar, jemi përkujdesur që kur kjo komision nisi me iniciativën tonë, që aty të jenë të përfaqësuar të gjithë palët opozitare. Është Partia Demokratike e Shqipërisë që udhëheq këtë proces, ka të tjerë deputet, ka përfaqësues të partive aleate, duke përfshirë edhe dy partitë të tjera që garuan koalicionin tonë në 2021, që është PDU-ja dhe LSI-ja. Pra, spektri opozitar është plotësisht i përfaqësuar. Propozimet tona, siç u thash pak më parë, janë propozime të cilat janë konsultuar gjerësisht, përfshirë me aleatët e Partisë Demokratike në kuvent, partitë e vogla aleate që garuan me listën e Partisë Demokratike, pa diskutim që ne mbetemi të hapur nëse ka plotësime, propozime për plotësime, për çështje të tjera që reforma zgjedhore duhet të trajtojë, ndonse mendojmë që me propozimin ton, me paketën ton, kemi shteruar të gjitha çështjet kryesore që i shërbejnë njerëzve. Siç ju kam thënë në vazhdimsi, paketa jon nuk është një paket partizane, që i shërbejnë një partije apo një grupi partish. Listat e hapura i shërbejnë gjithë qytetarëve pavarësisht prej bindjeve politike.